Manifesta Bienalia 14 bëri që për mesaj Prishtina të kthehet në qendër kulturore të Evropës dhe botës. Manifesta 14 organizoi 326 turne apo guida të ndërmjetësuara në të gjithë qytetin, duke prezantuar mënyra të reja për publikun. Me 103 pjesë marrës, 25 hapsira ka qenë udhim i jashtëzakonshëm i Bienales. Prej performancave muzikore të panelet e ekspertëve, ditët familjare dhe shfaqeve të filmave, Manifesta 14 ka paraqitur një seri të ndërhyrjeve urbane dhe artistike dhe një program publik. Tani kjo ngjarje e madhe evropiane që karakterizoi kryeqytetin ton ka dhe botimin më të ri të saj, ku paraqitën ndërhyrjet artistike dhe urbane prej 103 pjesëmarrësve në Prishtinë, publikim ku i cili është një përmbledhje e plotë e edicionit të 14 të Manifesta. E Astrid Ismaili është njëri nga artistët të shumë vendor, i cili erdhi nga Holanda me ekspozitat e tij dhe performancën e cila publikut dhe shoqërisë i solli dhe një mesazh në mënyrë metaforike. Un e hap patanderin me hap Bienalen me një performancë të quajtur Lynx, edhe ka qenë performancë që i ka përfshi disa instrumente të cilat i kam zbulu në bashkëpunim me bashkëpunëtorët e mi, edhe ka qenë një performancë një orëshe, në cilën shtjellohet çështja e kufive, kufit e trupit, po edhe kufit gjeopolitik. Edhe me këtë performancë unë e pata mundësinë edhe me ftu Blertën, edhe në mbyllje të performancës Blerta e kënda një kong të mamit, e cila është kompozitore, Selvete Krasniqi Ismaili, dhe cilën e ka kompozu në vitet e 80-ta, edhe është e këndume prej Ilire Vincës, që është aktore. Edhe ka qenë një moment shumë i veçant me nda skenën me motrën edhe me jabo një tribut edhe mamit edhe karjere saj si kompozitore, në këtë performantë cila e ka pas shumë kuptimin në aspektin kontekstual edhe konceptual. Do thot ka qenë edhe një mundësi e mirë që të gërshetohen edhe aspektet e trashëgimisë kulturore edhe brenda familjes, jo vetëm brenda shoqërisë. Po, për mu, ka qenë një projekt shumë personal, për shkak që lidhët edhe me migrimin tem në Holandë, edhe shumë artista edhe shumë tri për shkak të kufizimeve të cilat janë në Kosovë, vendosin me shku dika jashtë, edhe do më thonë aspekti i shtëpis edhe kujna i përket ka qenë një pytje të cilën në jam konë shumë i lidhën gjatë procesit, edhe normalisht që kur jam këthy familja edhe motra, mami, gjithmonë kanë qenë tepër për kras për punës tem, edhe unë kom bashkëpunu edhe me motrën tem, edhe ka pas tepër shumë kuptim që mi sjellë në skenë një farë forme, edhe mi pru botën tem cilën e kom zhvillu jashtë edhe mi ashtu edhe një katë, të më thonë, shpis. Astriti ka marrë pjesë me një ekspozitë edhe në Galerinë e Ministrisë e Kulturës, ekspozitë të cilën e ka emruar Monumenti Lulës së Parë, ku përmban një instalacion me zë. Unë këta e shoh si metaforë që lidhet edhe me shumë situata njerëzore ku njerëz duhet me bo një ndryshim të madhë në vetën e tyne për me arrit idealin edhe mu vetë plusu edhe me jetu ashtu si dojnë ata. Edhe ai ndryshim shumë shpesh, jo vetë që e përmison jetën e personit që e merat ndryshim, po edhe shoqnisë rrëth. Edhe, do më thonë, ekspozita e ka këtë temë, edhe unë e kam edhe një performancë, cilën do më kam e bu në hapje, që e ka emrin Miss Kosova, edhe kjo do më thonë lidhët me këtë temë. Për 100 ditë, Bienalia solli mysafir të shumët, vizitore e artist nga e gjithë bota.
Ata u shprehen entuziast për një vend të vogël si Kosova me kaq pasuri kulturore, artistike e historike. Unë e dua shumë Kosovën e Prishtinën dhe po ndihem shumë e nderuar që jam mirë pritur kaq shumë këtu nga artistët dhe vullnetarët e mrekullueshëm, të gjithë ata që kanë ndihmuar për të bërë këtë manifest një përvojtë mrekullueshme. Doja të shikoja qytetin dhe ekspozitat dhe më duhet të them se jam krejtësisht e impresionuar. Kjo vepër artistike është shumë interesante. Unë e kam njohur këtë artiste më parë. Ajo është një artiste japoneze dhe shumica punës së saj lidhet me kujtimet traumatike. Very much enjoyed the short films. Shumë më kanë pëlqyer filmat e shkurtër, posaçërisht Dragonfly në bibliotekën kombëtare. Është shumë mirë që shihet një film me një tregim disi poetik, i cili është xhiruar në një ndërtesë që është aty. E kemi parë një film të xhiruar nga studentet e Shkupit, i cili më ka pëlqyer dhe mezi presim të eksplorojmë tej dhe të shohim shumë nga manifesta. Kemi shumë shok në Zvicër, të cilët janë nga Kosova dhe ata na kanë thënë të vim, po sëqërisht për të vizituar manifestën dhe ajo që kam parë deri me tani është mrekullueshme. Është me të vërtet interesante, pasi ka shumë gjërat e ndryshme, shumë pjesë që bashkohen si që janë gjërat artistike dhe politike. Me të vërtet më pëlqen. Më pëlqeu shumë kjo ndërtesë e kohës osmane që është renovuar plotësisht. Brenda saj pash fotografitë e marubit të shekullit 19. Deri tani po shkon shumë mirë. Ne ende duhet të eksplorojmë katin përdhes të muzeut. Kështu që po më pëlqen ky vend. Është shumë i bukur. Po e vlerësoj vërtet këtë ngjarje, sepse është një mënyrë e shkëlqyer për të mësuar për Kosovën. Manifesta e artit bashkohor ka sjellur për Prishtinën mbi 800 vizita, në 25 hapësira deri me tani ku po i afrohemi për mbylljes së saj. Manifesta gjithmonë ka befasuar me përzgjedhjen e vendeve mikpritëse, të cilat pasqyrojnë ndryshimet në Evropë, për të hedhur dritë nga një botë që përcaktohet nga ndryshimi imperativ, etik dhe estetik. 25 hapësira të saj të ndara shtrihen në gjithë qytetin e Prishtinës, ku janë ofruar guida të hapura të ndërmjetësuara se cilin ditë të javës, si udhëzues për të parë qytetin në perspektiva të ndryshme e të reja, ku se cila hapsir përmban histori, kultur, art e gjera të ndryshme, kështu është thënë edhe në njoftimin e organizatorve. Në këtë bienale janë bajtur dhe konferenca të ndryshme, ku ka shërbyer edhe si urlidhse mes artistëve e kulturave të ndryshme të botës. Besoj për krejt ata që kanë qenë në Prishtinë këto 3 muaj të fundit, ose 100 ditë të fundit prej kur është hapur manifesta, kanë shumë me impaktin që ka pas manifesta në Prishtinë, me njerëz që kanë ardhur këtu, me ekspozitat edhe me aktivitetet që janë mbajtur. Ka qenë një program për cilin jemi shumë krenar, ka qenë një program për cilin kemi punu 2 vite me radhë, është hapë në Korik, tani jemi në javën e fundit apo përmbyllëse të programit, është një program që i ka sjell Prishtinës prezentimin e punëve të 103 artistëve, gjysa prej cilëve kanë qenë artist vendas edhe artist nga Ballkani, por punë që janë prezentu në 25 hapsira të ndryshme, shumisa e prej tyre hapsira publike të Prishtinës, ka qenë një program që ka qenë i hapun për të gjithë, ka qenë falas, kështu që kemi pas shumë njerëz që janë bashku, kemi pas diku 150.000 vizita në për këto lokacione, si edhe shumë vizita tjera në për hapsinat që kanë qenë, ku janë prezentu punime në hapsin publike. Në kuadër të manifestës, aktivitetet të ndryshme janë zhvilluar edhe në qendrën për praktika rrëfyese, apo si që njojnë të gjithë, Biblioteka Hivzi Sulejmani, duke filluar nga diskutimet me artist, programet për fëmijë që zhvilluan Oaza, e cila është pjesë e saj. Për publikun e kisha ftu të gjithë me shku me pa 25 lokacionet dhe hapsinat cilat kanë intervenime artistike, sepse këtë javë është java e fundit dhe me 38 orë mbyllet Bienalja Manifesta 14 Prishtina.
edhe deri dilën është mundësia për me i pakrit këto intervenime artistike, ekspozitat e ndryshme që fillojnë prej Grand Hotelit, të Fakulteti Arteve, edhe sot ku jemi këtu të qendra për praktik rëfyse. Diçka që është e posashme për këtu ku jemi aktualisht, është që kjo qendra për praktik rëfyse ka me mbet, do të thotë është në ish bibliotekën Hifzi Sulejmani, edhe është një institucion që po themelohet gjatë manifestës, edhe këtu edhe po ndodhë programi publik, kështu që po e bëjë edhe një ftesë të radhës që me përcjell programin edhe me ardhë me i po performancat e ndryshme, bisedat, që kanë me ndodhë gjatë kësa jave të fundit. Mirë po natyresht, kjo edhe vazhden si qendër matutje, edhe do të ketë program edhe pas bienales. Po çka i ka sjell tjetër, mendoj që përveç një programi edhe përveç një dritare që është hapë edhe që ka pas një ndërveprim mes botës edhe qytetit Prishtinës, ajo që ka pas manifesta qëllim është që pasi që të shkoj për shkak se edicionin e ardhshme të vitit 2024 e ka në Barcelonë, që pasi që të shkoj ta ketë një trashëgimi në Prishtinë, e trashëgimi tash është një institucion që ka me imbet qytetit, që është që quhet Center for Narrative Practice apo Qendra për Praktik Narrative, që është ish biblioteka Hifzi Sulejmani, e cila po ashtu këtë verë ka pas një program të begatshëm të programeve për fëmijë, të shfaqeve për filma, të koncerteve, të një librarie që është ndërtuar aty, edhe ky është një institucion që ka me imbet Prishtinës. Dhe në komuna e Prishtinës ja ka japë në shfrytëzim për 5 vite tashme atë ndërtes manifestës edhe aty, do më thonë, është plani që të mbetit një program edhe që të mbetit diçka për qytetin. Por ne kemi pas 103 artistë që janë prezentuar 25 lokacione të ndryshme, ai lokacioni që është ndoshta më i famshëm ose që është vizituar më shumë ti është lokacioni i Grand Hotelit, ku në 7 kate ka pas 7 tema të ndryshme dhe aty janë prezentuar përmi 60 artistë, po ka pas edhe intervenime specifike si për shembull intervenim në kineman e braktisun Kinorinia ose në hapsinën e Ridindjes ku përveç që është komisionuar dhe është krijuar një punë re për një artisti, aty kemi pas edhe aktivitete tjera si kemi pas për shembull një bashkëpunim me konferencën Ridu të dizajnit ku është prezentuar fashion show i Venera Mustafës apo javën e kaluar e patëm një bashkëpunim tjetër me një kolektiv Venda Sapsina ku ishte një natë që mbajt që e kemi organizuar së bashku në atë hapsinë. Në program tash ka pas artista prej 30 shteteve të ndryshme. Ka pas artista prej Kosovës që janë edhe të njoftun jashtë si Petrita Lilaja, Astrid Ismali, Flaka Haliti, apo Sisley Gjofa, po ka pas edhe një gjenerat të rejtë artistave që janë prezentu për shamull në Grandi që është qujtë një Grandi. Shtë që menoj që edhe me këtë programin publik që ka pas për rreth, Bienalja e ka pru një program që ka qenë, shpresoj, ka qenë ftus për Prishtinën edhe tu i pa numrat, në fakt na po menojmë që ka qenë i tillë. Për mbresat e vizitorve në lokacionet ku janë prezentuar projektet historike, kulturore e artistike, tregojnë edhe koordinatorët Deda e Murati. Këtu po dëshiroj me bojnë një vend i cili është ku njerës të ndryshëm jenë të mirë së ardhën. Ka hapsim për punëtori ndryshme, ka program për fëmi, sidomos gjatë fundjavës, mirë po ka edhe programet ndryshme edhe për të ri. Dhe ma ndej edhe si pjesë e programit artistik, ka edhe programet të cilat të ndodhen në gjithë mbrëmje. Ose po thuaj se gjithë mbrëmje në këtë vend. Ka për shembull në mbrapa, sepse përbëhet prej tri hapsinave kryesore, janë intervenimet artistike këtu në pjesën 9, dhe se cila për tyre ka një element, po historin, po dhe elementet cilat kërkojnë që njerës me pas pjesmarje në të. Për shembull është dhoma e sendeve, e cila është
përbër prej 40 njerëzve, faktikisht, cilë kam sjell objekte të ndryshme dhe dokumente të ndryshme nga e kaluara, dhe ajo tenton me urrit. Njëjtë është edhe një bibliotekë, poshtë, kuftohen gjithveç me ardhë dhe mundën me lexu, ka dhomë të takimeve, kështu që është e hapën dhe është me nduna atë formë që hapët për gjithë dhe mundën me gjithë se cilin një vend për me kryin do një projekt ose detyrat ndryshme, po edhe njëtën kohë dhe me qenë hapsin cila ka elementet ndryshme të arkivave për shembull, të është edhe dhoma ekranit, falë se kështu e harru, ku ka edhe filma që shfaqen çdo ditë, dhe krejt këto informata mundën me i gjetë në webfaqet të manifestës. Tash ka pas shumë gazetar, shumë që ka orë, ka pas shumë story që ka ndalë e në shkrujt, po edhe me plot njerës që i kam taku, në fakt, njona prej hapsinave që ju kalon bresa mas shumëti, me njerës që kam bisedu edhe me gazetar që kam bisedu, ka qenë shkolla shpi e Hertizve, që është po ashtu lokacion ku është prezentu një intervenim prej organizatës e TEA, edhe besoj që ajo për njerëz të huaj që kanë ardhur e ka prunë një pjesë të historisë të Kosovës edhe qytetit tonë, që janë shpit shkollat viteve 90-a, që ndoshta nuk është historie që dihet jashtë, edhe kur kam folë me njerëz ajo ka qenë njëna prej lokacioneve që kalon mas shumë timbresa, normal edhe grandi për shkak se aty prezantohen shumë artist. Kemi pasat artistin që ja Rushjota që ka pas një përim shumë të bukur në hamamin e qytetit, edhe ato e kom pas që është vizitu shumë, e o fotografu shumë, e kështu. Mjaft mirë ka qenë, sidomos këtu, po mendoj ka pas edhe vizitat shumë ta edhe pri njerëzve cilë kanë kujtime rrëth bibliotekës, cilë kanë do ashtë në pas se si ka ndodh renovimi dhe qëfar rezultate ka sjell, ndërsa edhe diçka që ka qenë aktive është edhe përmes programit publik, çdo javë kemi publiku në qendrën për praktikë refuse, mirë po edhe në lokacione tjera, dhe kemi marrë shumë komente të mira. Look around you. No one deserves more the freedom of movement than the people that you see around you today. Pjesë e manifestës nga vizitorë të shumët ishin edhe krerët institucionalë. Ka marrë pjesë edhe presidentja, e cila ka qenë hapje që ka pas një fjalim shumë të bukur për rëndësinë e hapjes kufive, ose çka do me thonë izolimi i Kosovës për edhe mes tjerash, edhe për artistë edhe për skenën e artit. Po ka pas shumë interesim për gjithësi. Brenda qendrës është edhe programi online i radios. Edhe aty kemi përmbajtje të reja të cilat i publikojmë çdo të ajte, kështu që edhe kjo ka qenë një segment, mjaftë do me thonë që për neve që kemi punu në këtë program, dhe i kisha aftu gjithë me i përcjellë dhe këta. Manifesta ka pasur rol edhe ekonomik përveç atij kulturor. Definitivisht shumica e fondeve dhe janë shpenzu në Kosovë, ka është fondet të cilat kanë ardhë jashtë vendit, edhe mund të me cek që një diçka që është e qëndrueshme, si për shembull kjo qendra për praktikë refuse, që është institucion që ka me mbet, i ka edhe vlera të cilat janë të paprekshme dhe mundemi me vlerësu edhe pas 5 ose 10 viteve për shkak se po krijohet një hapësinë e re ku njerëz të munden me ardhë dhe me shfrytëzu, kështu që edhe ky vlerësim duhet me ndodhë për me pas me të vërtetë impaktin general. Unë mendoj që është edhe shumë e rëndësishme fakti që plot prej hapësirave janë nuk e kanë distancën e njëjtë për publikut, mirë po janë të hapuna që me hy brenda dhe nuk plot disa prej lokacioneve të cilat kanë qenë si të praktisura tashmë kanë vizitor, kështu që për neve kjo ka qenë te për mirë. Ka pasur një ulëmtim paraprak që është menduar çdo detaj në çdo vepër dhe në çdo intervenim.
Se cila është mendu, po mendoj se cila prej lokacioneve janë të përzgjedhura përmes disa hulumtimeve empirike që kanë ndodhur para Bienales, kështu që janë mendu në atë formë që intervenimet artistike me pas që i përgjigjen atyre vendeve të posaçme. Kështu që nuk po di me thonë cila, cila ju ka ofru ma shumë vizitorve, për shkak se se cila në vetë veti është mendu në atë formë që i ofron në diçka të posaçme. Mirë po, kësha me vequ, këtu e kemi pas një program publik, kjo ka qenë diçka, është Shiharu Shihota në Hamamin e Prishtinës, Rilindja, ku është Gjevdet Erek, Grandi, Hotel Grandi, po mendoj 7 kati ka me ekspozit, qka tjetër, ka plot, edhe të parkingu i bërë Ramizit, tashmë është edhe një intervenim tjetër, edhe ka vendet të posaqme cilat jo, do më zdoj gjithë, po, vendet të posaqme të cilat, janë të hapuna. Kjo do të mbetet, është një institucion që ka me mbetet dhe pas manifestës, do të ketë programet të ndryshme, po ashtu hapsinat mundet me u përdorë nga njështë, nga publiku, sidomos për punëtori. Pas kësaj është edhe, kjo do të është projekti kryesor që do të mbetet si diçka më e qëndrushme pas manifestës. Muzeu Kombëtar dhe ai etnologjik ishin pikat më të frekuentuara të manifestës. Komuna e Prishtinës dhe Ministria Kulturës ishin aktorët kyç që sollën manifestën në kryeqytet. Jo, manifesta në fakt është ftu prej komunës së Prishtinës në vitin 2018 me ardhe dhe me organizu. Në Prishtinë dhe si tillë ata kanë qenë bashkinicuese dhe bashk organizatore dhe kisha dashur me shfrytëzu rastin që me i falenderu për këtë bashkëpunim. Tashtë kemi me patra shëgimin e manifestës që farë forme ka me marë në qytet. Manifesta ka pas një program këtu një qinditor, tash është unë bjullë, tash ka me shku me një qytet tjetër, po shpresoj që ka me qenë pozitive për skenën e kulturës edhe për skenën e artit në qytet. Përveç mira, vizitorve të manifestës në kryeqytet kanë qenë të akredituar mbi 200 gazetarë dhe kështu kryeqyteti ynë ishte në titujt e mediave më të mëdha në botë. Kështu që ka qenë një ngjarje e madhe të cilën e kemi ftu, po mendoj përmes komunës. Për me arë. Institucionet edhe Ministria Kulturës? Po, të me thonë edhe Ministria Kulturës natyrisht është përfshime në këtë projekt, sepse është projekt i madhë, edhe të thotë gjithë kanë qenë të involvum për me bri me u realizu. Për shkak se edhe ka pas nevoj me u siguru leje të ndryshme, sidomos në hapsinat të mbrojtuna, kjo është njona prej hapsirave të mbrojtuna, edhe u dashku siguru që se cili intervenim shkon si pas konform, si pas ligjeve dhe që nuk e dëmton asni monument dhe asni vend ose ndërtes cilin, sidomos cilat janë në mbrojtja. Festa e mbylljes do të mbahet në fabrikën e tullave prej orës 18 të dielën, ku grupi Sazizo do të sjell tingujt e jugut të Shqipërisë në Prishtinë. Edhe në këtë koncert do shtamuj me shfrytëzu rastin që me ftu qytetin në këtë koncert, përshkak se koncerti është njajtur, gjithë qyteti është i ftuar, ashtu edhe si për hapje që kemi bërë hapjen këtu në platorën e pallatit të Rinis, edhe ky koncert është i hapun edhe si komplet programi manifestës që ka qenë i hapun edhe falas, edhe gjithë janë të ftuar me na u bashku në festën e mbylljes të manifestës. Edhe të dielën e kemi mbylljen, që është një ngjarje e madhe në tullëtore, edhe aty prej orës 6 ftohen të gjithë me ardhë për me festu krejtë që ka ndodhur.